para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi dhe Kiara Tito janë në fokus të medias dhe publiku që pasdali së tyre nga shtëpia më e famshme dhe ndiqen në çdo hap, jo vetëm ata të dy, por edhe njerëzit e tyre të afërt, madje për fol për një kohë për raportet e tensionuara të këngëtarit me familjen e tij. Por gjërat si duken, morën një kthesë mjaft të mirë. Natën e mbrëmshme, të dy familjet kanë ndërkuar së bashku dhe I lumtur për këtë, Luizi I shpreh përmes rrjeteve sociale. Falenderoj Zotin për bukën, familjen dhe dashurinë mes nesh, shuan Luizi krah fotos që tregon se gjërat mes dy familjeve janë më mirë se kurrë. Para pak ditësh, Luizi darkoi me maman e tij dhe Kiaren, duke treguar se gjërat mes tyre janë sheshuar.